Interesimi ishte i madh, pasi pas dita e djeshme, u cilësua si një provë force për presidentin e Republikës, të cilin e kaloi duke bërë dhe një premtim. Në 15 mars, Meda deklaroi se do shpërndaj parlamentin, nëse majoranca nuk të iqet nga shkelja e kushtetutës. Pas datës 15 mars, kur të përfundoi reforma zgjedhore, që është një kusht, populli kuqezi që votoi sot për vdekjen e Grushit Setit, unë, Ilir Meta, betohem se atë dekret nuk do të afirmosh tu, por do të afirmosh në mes të parlamentit, atje, në mes të krivit. Unë i pari dhe gjithë populli kuqezi, jemi populli që morati më shumë se kushdo komunizmin. Premtimi i presidentit për shpërndarjen e parlamentit duket se nuk ka kaluar pa shqetësim nga kryeministri i vendit, Edi Rama, i cili deri më tani është munduar të injorojë ditëthirrjet e presidentit. Meta nuk u nxitua që të afirmonte atë dekret që ditën e djeshme, duke pritur që majoranca të reflektojë. Rama, duke përfituar edhe nga reagimi anemik i qytetarëve, por edhe nga mungesa e opozitës në parlament, ka mundur të bëjë çka dash. Mohoi dekretin e anulimit të zgjedhjeve lokale dhe nuk zbatoi dekretin për zgjedhjet në 13 tetor. Por në rast se një luftë me opozitën mund ta konsiderojë si politike, një luftë institucionale të këtyre përmasave ende nuk dihet si do e justifikojë përpara ndërkombëtarëve. Ai e di fort mirë se përpara ka një politikan i cili njeh mirë lojrat e oborrit. Do tërhiqet nga projekti i tij për kapjen e gjykatës kushtetuese i rrezikohen zgjedhjet lokale të qershorit, por edhe lishmëria e parlamentit që e mban pushtet. Meta, sinjalin e parë, si njëri veprimi dhe jo vetëm i fjalëve, e dha duke i kthyer mbrapsht një projekt ligj përpara mira njerëzve, por nuk përjashtohet mundësia që në një tubim përpara parlamentit, në mbështetje të presidentit, të jenë shumë herë më tepër se aq. Ilir Meta diti ta luaj mirë mbështetjen qytetar. Këtë herë, lojrat juridike, nëse e shpërndan dot Meta parlamentin apo jo, nuk pinë shumë ujë. Vetë Rama nuk e priti gjykatën kushtetuese, por nxitoi të ngrinde një komision hetimor parlamentar për shkarkimin e Metës, megjithëse e di që është e pamundur ta bëjë. Ndoshta dhe presidenti e ka të pamundur ta shpërndajë parlament, por gëzon të drejtën e dekretit dhe ata qytetarë që ishin atje e marrin për të mirë qenë. Edhe në këtë rast duhet gjykata kushtetuese për të interpretuar, por ashtu si shtatë dhe Meta, jemi në një fushë pa arbitër dhe përplasja e brirëve ka filluar. Kryeministri ka zgjuar zemërimin e Metës me mendimin se e kishte futur në cep të ringut me detyrën e presidentit. Se çfarë do të ndodhë, kam vetë për të parë pas datës 15 mars.